Të dashur qytetar, Urime Pavarësia e Republikës Sonë, viti 12 i saj. Pavarësia është përpjekja jone vazhdueshme, për cilën puna nuk përfundon asnjëherë. Ajo ishte ideali përbashkues i brezave para nesh dhe vjen të jetë sfida për para nesh. Sot Kosova është një hap prapa popullit të vet. Ajo nuk është në ditët e saj më të mira, por populli ka shpresë më të mëdha se kur më parë. Shpresa e popullit është detyra jonë. Ne të gjithë kemi mos pajtimit e dalimet tona, por si qeveri është koha të marrim vendime. Nuk do t'ju shmangemi vështirësive, por do t'ju bëjmë ballë atyre. Këto vendime do t'a lartësojnë Kosovën në nivel me popullin e saj, sepse detyra e qeverisë është jetë në hap me popullin, për çfarë i takon dhe e meriton ai, fisnike, madhështore, e panënshtrueshme dhe vendosur. Potenciali i popullit Kosovës ishte shumë më para se kapaciteti i qeverive të drejtanëshme. Tani do të kemi qeveria që do t'i realizoj kërkesat e qytetarëve të saj. Të rit tanë tregojnë më shumë suksese jashtë se këtu. Kjo sigurisht që është e dhimbshme, por është edhe shpresdhënëse. E dhimbshme sepse ajo nuk po zhvillohet këtu, e shpresdhënëse sepse do të mund të zhvillohet edhe këtu. Më lejoni që t'ua uroj edhe një herë këtë ditë të rëndësishme për vendin tonë. Të bëhemi bashkë të punojmë për ditë më të mira. Zhvillim ekonomik, pra punësim. Rend e legjë e siguri, pra drejtësi, arsim dhe shëndetësi, pra mirëqenje, politika sociale, pra barazi, politike jashtme, pra dignitet, integrim evropian, pra përparim, infrastruktur dhe energji, pra stabilitet, kultur dhe sport, pra gëzim, dhe mërgata jonë, pra bashkëpunim. Këto janë prioritetet tona, gëzofshi për herë me më të dashurit tuaj, se cili të gjithë bashkë.